Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja se çfarë lloj uji duhet të pini herët në mëngjes për të kuruar këto sëmundje. Çdo mëngjes, lindësi, nxej prikun për të cilën mund të pini një gotë me ujë të ngrohtë. Benefitet nga kjo praktik, ajo i ka mësuar nga një specialist, i cili thuhet se trupi e ka më të lehtë të absorbojë ujin e ngrohtë dhe ndihmon gjithashtu në qetësimin e stomakut. Ky raport i fundit mbi temperaturën e ujit të pishëm ka nxitur goxha hulumtime. Artikuj të ndryshëm të rekomandimeve shpesh thonë se njerëzit që pinë ujë të ftohtë mund të ndjegin më shumë kalori, por kjo mund të sjellë edhe shumë dëme për organizmin tuaj. Por a ka ardhur koha që të hidhni kutit të akullit që i mbani në frigorifer dhe më pas të investoni në një brikun elektrik? Dhe kur është fjala për shëndetin e mirë dhe për humbjen e peshës, a ka rëndësi se si e pim ujin e ftohtë ose të ngrohtë? E di më se konsiderohet diçka e ndryshme nga terapitë tona të përditshme. Trupi ynë duhet të punojë më shumë dhe për këtë ka nevojë për gjëra cilësore. Uji i ftohtë detyron trupin të vetë rregullohet, por pirja e ujit të ftohtë nuk do ju ndihmojë të humbisni në peshë, siç kanë premtuar disa njerëz. Shanset janë shumë minimale. Nëse pini një gotë me ujë të ftohtë, do të digjni 8 kalori shtesë. E nëse pini 8 gota do të dishni 64 kalori, që do të thotë se ju nuk dishni asnjë gjë vrek. Në një studim të vitit 2013, u zbulua se ata persona që pinë ujë shumë të ftohtë kanë përjetuar një rritje me 30% të metabolizmit. Kjo do të thotë se trupi djeg edhe 100 kalori shtesë në ditë nëse njerëzit pinë gjysmë litri ujë të ftohtë. Ju padyshim do të përjetoni humbje peshe nga pirja ujit më të ftohtë, por duhet të keni parasysh se pesha humbet vetëm duke pirë ujin në përgjithësi, si të ftohtë ashtu edhe të ngrohtë. Uji i ngrohtë mund t'ju qetësojë stomakun njerëzve të cilët vuajnë nga sëmundjet gastrointestinale, por nuk ka dëshmi se ngroja e ujit e bën më të lehtë absorbimin në tru. Pavarësisht temperaturës, pirja e ujit ka ndikime pozitive në shëndetin e përgjithshëm. Nëse nuk keni të hidratuar, metabolizmi juaj do të ngadalsohet dhe tretja do të jetë më e vështirë. Pirja e ujit nuk vë në lëvizje metabolizmin deri në masën sa të humbisni peshë. Megjithatë, pirja e ujit mund të çojë në shprehim më të shëndetshme për organizmin tuaj. Pirja e ujit në vend të pijeve të gazuara do të thotë se njerëzit konsumojnë më pak kalori dhe e njëjta zonë e trurit kontrollon urinë ashtu edhe etjen. Në të vërtet, nuk ka asgjë të keqe nëse pini më shumë lëngje. Megjithatë, nëse do të pini ujë, mos shpresoni se do të pësoni ndryshime të mëdha në metabolizmin tuaj, por gjithashtu do të përmirësoni shëndetin tuaj. Uji është thelbësor për jetën dhe përfitimet e tij shëndetësore janë të pamohueshme për shëndetin tonë. Të gjithë organeve tona ju duhet që të funksionojnë nëpërmjet ujit, dhe për këtë arsye ne duhet ta konsumojmë atë sa më shumë. Por cilat janë arsyet pse ne duhet të konsumojmë ujë sapo zgjohemi në mëngjes? Të pini një ose dy gota me ujë sapo zgjoheni është shumë e mirë dhe ideale për të eliminuar toksinat dhe substancat që trupi juaj nuk ka nevojë. Në këtë mënyrë, uji ndihmon për të parandaluar substancat dhe aktivizon metabolizmin, duke i vënë në veprim për pjesët e tjera të ditës. Gjatë natës, trupi punon për të riparuar qelizat, duke bërë një pastrim të brendshëm, duke pirë një gotë me ujë në mëngjes, është shumë e dobishme, sepse ai jep një nxitje më të mirë trupit, duke ndihmuar që të shtoni të gjitha mbeturinat që nuk janë të nevojshme. Të pi me një ose më shumë gota me ujë në mëngjes ndihmon për të minimizuar efektet e dëmshme dhe substancat të tilla si alkoli, duhani, ndotja dhe ushqimi i keq. Të pini ujë në mëngjes mbron dhe hidraton organet tuaja jetike, duke mbajtur ato të shëndetshme. Të konsumoni 2 ose 3 gota me ujë sapo zgjoheni është ideale për të humbur në peshë. Përveç se eliminon toksinat nga trupi, uji ndihmon për të djegur yndyrnat edhe kaloritë. Gjithashtu redukton ndjenjën e urisë, duke u penguar që të fitoni në peshë. Uji është një aleat shumë i mirë i lëkurës.
Dy gota ujesëll do të ndihmojnë për të ruajtur elastinën dhe për të qëndruar sa më shëndetshme lëkura, duke shmangur kështu shfaqjen e rrullave të parakoshme. Pirja e ujit në mëngjes ndihmon për të ruajtur shëndetin e përgjithshëm, sepse ai ka efekte pozitive në sistemin limfatik. Ai kontrollon kortizolin dhe na ndihmon për të mbrojtur veten tonë nga infeksionet. Të konsumosh një gotë me ujë të ngrohtë me një stomak bosh është një mënyrë më e mirë për të filluar ditën me plot energji, duke eliminuar ndjenjën e gjumit dhe lodhjen që zakonisht na shoqëron në orët e para të mëngjesit. Uji në mëngjes është ideal për të luftuar dhe për të parandaluar kapslëkun, pasi ai stimulon lëvizjet e zorrëve. Nëse ju vuani nga problemet e gastritit, uji mund të kthehet në aleatin tuaj më të mirë për të luftuar këto probleme. Pini të paktën 3 gota me ujë sapo zgjoheni, dhe do ju ndihmojnë që të reduktoni nivelin e aciditetit në stomak dhe do të zbusni dhimbjet e barkut që mund të shkaktohen nga gastriti. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. A mund të qëndrosh papir ujë, çaj ose lëngje të tjera për të paktën 8 orë? Vetëm ideja e kësaj sfidon shumë njerëz. Uji është shumë i rëndësishëm dhe këtë mund ta nënvizojnë në të gjithë. Për të qëndruar sa më të shëndetshëm, ekspertët rekomandojnë që ju të pini ujë sapo zgjoheni në mëngjes për të përmirësuar gjendjen tuaj shëndetësore. Sipas tyre, gjatë gjumit, trupi dehidratohet ndaj ujit, duke e pirë që në mëngjes. A jeni zgjuar ndonjëherë dhe jeni ndjerë të etur dhe të dehidratuar? Kjo ka ndodhur sepse trupi nuk ka marrë asnjë lëng për të paktën 8 orë. Hidratimi është shumë i rëndësishëm dhe duhet niset që në mëngjes. Siç thotë edhe populli, fillimi mbar gjysma e punës. Trupi dehidratohet pas 7 ose 8 orësh gjumë. Nëse pini ujë sapo zgjoheni, do të rrisni nivelin e oksigjenit në organizëm. Për më tepër, uji ndihmon muskujt dhe qelizat e gjakut. Pirja e të paktën një gotë të madhe me ujë në mëngjes mund të përmirësoj metabolizmin me të paktën 24%. Një gjë e tillë do ju vijë në ndihmë për të mbrojtur dhe për të mbajtur një peshë sa më të mirë trupore. Kur pini ujë që në mëngjes përpara se të ushqeheni, do të pastroni zorrën e trashë dhe do të përshpejtoni përthithjen e ushqimeve. Për më tepër, veshkat do të funksionojnë më mirë dhe trupi juaj do të furnizohet me lëngje. Kur jeni të dehidratuar, është njësoj sikur trupi të mos ketë ushqim. Kështu ju do të ndjeni më të lodhur, të drobitur dhe do keni dhimbje koke dhe luhati humori. Uji ju mbush stomakun. Nëse pini ujë përpara se të hani ushqime, nuk do të teproni dhe do të ndjeni më të ngopur. Pirja ujit në mëngjes do ju bëjë të ndjeni më të ngopur deri në mbrëmje. Pini të paktën 2 gota me ujë pasi zgjoheni. Mos konsumoni ushqime për të paktën 30 deri në 45 minuta pasi të keni pirë ujë. Mos pini pije alkolike përpara gjumit. 75% e muskujve përbëhet nga uji. 80% e gjakut është ujë. 90% e mushkërive është ujë. 76% e trurit përbëhet nga uji dhe 25% e kockave përbëhet nga uji. Rreth 72% e trupit e njerëzit përbëhet vetëm nga uji. Këto shifra janë të mjaftueshme për të kuptuar rëndësinë e hidratimit. Trupi varet nga uji që ne të mbijetojmë. Çdo qelizë, ind ose organi i trupit ka nevojë për ujë që të funksionojë. Por nëse dëshironi të merrni më shumë shije nga konsumimi i ujit, mund ta konsumoni atë të përzier me limon. Uji pastron organet. Uji nxit shpërbërjen e ushqimit në stomak, ai përmirëson traktin digjestiv dhe pastron organet dhe toksinat. Pirja një gotë ujë në mëngjes përshpejton procesin metabolik, lehtëson dhimbjet dhe ju jep më shumë energji. Shumë gra e konsiderojnë pirjen e ujit të ngrohtë me stomakun bosh si një zgjidhje për dhimbjet menstruale. Relakson muskujt e barkut dhe qetëson dhimbjet. Krahas dhimbjeve menstruale, uji i ngrohtë trajtojnë të gjitha llojet e dhimbjeve, sepse përmirëson qarkullimin e kapilar. Me rritjen e temperaturës së trupit, ju keni nevojë që organizmi juaj të përshpejtojë dhe të djegë yndyrat të akumuluara në peshë. Uji gjithashtu përmirëson qarkullimin e gjakut dhe vjen si rezultat i pastrimit të trupit nga toksinat. Mënyra më e mirë për të bërë këtë
është duke pirë një gotë me ujë herët në mëngjes. Uji duhet të jetë i nxehtë, por jo aq sa t'ju djeg. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.